Përshëndetje të dashur miq, da mirë se ardhët. Përsëri të shoqërohemi së bashku edhe për receta tjera të gatimit, ndërsa sot kam zgjedhur një recetë të shijshme, të lehtë dhe të thjeshtë për përgatitje. Shpresoj që do ju pëlqejë të gjithëve edhe shija. Vazhdojmë me përgatitjen. Së pari, në një enë më të thellë, do shtojmë qumshtin. Në total, unë po përdor 200 ml qumësh. Sigurohuni që qumshti t'ja t'i bakët. Mos t'jeti nxehtë, sepse ashtu do e prishim majën e bukës dhe nuk do na dalin të mira edhe simitet. Gjithmonë te qumshti, shtojmë sheqer, këtë radhë do shtojmë vetëm një lukë kafeje. Maja buke, unë po përdor këtë radhë, maja buke instant, 10 gram, pra të thotë, në qëfëse përdor një maja buke të freskët, do shtoni 20 gram. Do shtojmë edhe 2 lukë gjelle të plota me miell, pra vetëm 2 lukë gjelle miell, kështu bëhet pra kjo recitë. Do përzihem mirë dhe do lejojmë për disa minuta që të aktivizohet maja kështu bashkë me qumshtin dhe me miellin, por njëherë do e përzihem mirë. Si e kemi përzier mirë, e mbulojmë për mbi dhe lejojmë dikon për 5 deri në 7 minuta njëherë që maja të aktivizohet. Përkohë që presim për majën të aktivizohet, vazhdojmë që ta shkrijejmë margarinën. Në këtë brumë do shtojmë 75 gram margarin ose gjalp të pakripur, por do vazhdojmë njëherë që ta shkrijejmë. Margarina është shkrirë, do e lëmë që të ftohet, nuk guxojmë që ta shtojmë të nxehtë margarinën të brumit. Tani pas dikon 7 minutave, maja duhet të duket kështu në këtë mënyrë, pra të jetë aktivizuar me qumshtin. Tani këtu brenda e shtojmë margarinën e shkrirë, por si që thash, mos e shtoni të nxehtë valë, le të jetë e bakët. Përzijem. Brenda të brumi, do shtojmë edhe salc kosi, 2 lukë gjelle. Qofse nuk keni, mund të zëvendësoni edhe me kos të thjeshtë, por me salc kosi bëhen më të mira. Do shtojmë edhe një lukë qaj uthull, usa do i bën më të buta për një kohë më gjatë. Shtojmë një lugë gjysë kafeje me kryp. Dhe vazhdojmë tani që ta shtojmë miellin. Miell do na duhen dikon 500 deri në 600 gram, por si që them gjithmonë, kujdes me miellin dhe miellin gjithmonë brumra e shtojmë pak nga pak dhe duke e kontrolluar. Vazhdojmë tani me dorë që ta formojmë një brum të mirë, të butë dhe të lëmuar duke e ngjeshur për disa minuta. Brumin e kam ngjeshur mirë, është mbledhur mirë për disa minuta, duhet të fitojmë kështu një brum të mirë, të butë dhe të lëmuar. Tani ambulojmë për mbi dhe lejojmë që brumi të pushon dikun për 30 deri në 40 minuta, derisa të dyfishohet mjaftueshëm. Brumi tani është aktivizuar mjaftueshëm, është tamam për ta marrë dhe për ta punuar. Po vazhdoj ta punoj edhe një herë, për pasi brenda në brumë kemi shtuar margarinë, nuk ka nevoj fare që ta ngjishim herën e dytë me miell, pasi brumi është i butë dhe i lëmuar. Poshtë tavolinës ku do punojmë, do shtrojmë miell. E tani me ndihma në shkopit, të vazhdojmë që ta qelim, petën kështu një herë të tërë, si kur është, do e bëjmë të madhe, por jo dhe shumë të madhe, dhe të regoj tani pasi që ta qelim. Do mundohem që ta qel kështu në formë katrore, do e holloj vetëm edhe pak, që mos të mbita dhe të rosh pita. Dhe nuk e dija po mund të avreni të tërën dhe unë e bëra 50 cm të gjërë dhe 40 cm të gjotë. Tanim brenda do e lyje me pak margarin, por margarina është mirë tjetë zbutur në temperaturë dhome. Dikon 50 gram ose një lukë qile nuk do e lyje më shumë. Mbushjen brenda mund të bëni gjithmonë si pas dëshirës e juaj, të ndryshonin nga jo që po i mbush unë. Unë pushtoj 50 gram kashkavalt për në rinde. Vazhdoj të mbush tër petën e qelur kështu në këtë mënyrë. Si dhe dikun 80 gram salam pullet të për në rinde, si që thash mund të shtoni qëfar do lojnë mbushje që ju keni të shirë,
por që recet bëhet kështu, pasi tiran pizza role, dhe për atë arsye unë poshtoj salam pule dhe kashkaval. Por ju mund të shtoni gjizë me spinaq, mund të shtoni çfarë lloj që ju keni dëshirë, po të dashni mund të bani edhe me Nutella ose me marmalat. Ajo mbritet, gjithmonë shija juaj. Pashtojmë tani me nga tali dhe me në kujtis që të mbështjelin në formë roleje. Njëherë lakojmë kështu qoshat dhe vazhdojmë tani e rrotullojmë. Pasi e lakojmë nga ana e kundërt, me anë të gishtave dhe e shtypim këtu që gjatë pjekjes mos na qelen. Dhe e lëmoni mirë. Tani po e vreni kështu poshtë, kam shtruar një letër për pike. Kjo do na duhet për më vonë dhe e tregoj pse. Tani njëtë kuqe të vizës e kam rrohur mirë. Të vazhdoj që ta lyoj njëherë pjesën e sipërme me të kuqen e vizës. Tani këtu në njërën pjesë do shtroj susam. Me ndihmën e letrës për rrotullim dhe do e lyen në susam pogaçën që të ngjiten mirë farat e susamit. Në kohë që e kemi kështu me kokën poshtë pogaçën, vazhdojmë e lyen edhe nga ana tjetër me vezën që na mbet. Susamin e mbetur e shtojmë tani këtu ka ana tjetër. Përsëri me ndihmën e letrës. Kullon. Që të ngjiten susami edhe nga ana e poshtme. Dhe tani do vazhdojmë që ta prejmë. Do i bëjmë dikon 2 cm. I prejmë në këtë mënyrë dhe i rendisim njerë kështu të gjitha në tepsi për pjekja. Dhe kështu duken të gjitha pasi kemi rendidur në tepsi, dhe shumë pak lehtë, me të kuqen e vizës që na kam mbetur shumë pak, nuk do i lijem tërsisht, shtojmë kështu përmbi, mbi se cilën pjesë të pizza roleve që pregatitëm. Dhe tani ma nuk presim fare, me njëherë i shtojmë në furë, fura është e nxehtë në 220 gradë, dhe i pjekim të kumë prafërsisht 20-25 minuta, por gjithmonë duke i kontroluar, pasi asnjë furë nuk pjek në mënyrën e njëjtë. Të buta, të shishme, të lehta për pregatitja. I sugjeroj që të provoni. Jam e sigurt se do bëhet edhe recita e juaj e preferuar. Deri në recetën e radhës, mbeteni të përshëndetur nga unë, të dashur miqë.